Sigur se dhe Viola e përmendi, artet marciale janë kthyer një fenomen i cili normalisht jo vetëm në Shqipëri, po flasim edhe në botë, i cili ka prekur të gjithë dhe aq më tepër ka prekur ata të cilët janë në krye të supermarketeve të rëndësishme. Kemi parë këtë fenomenin e Elon Musk dhe Mark Zuckerberg, të cilët kanë premtuar që do kenë një përplasje titanësh me njëri tjetrin me zor po e presin në një oktagon, pra në MMA dhe normalisht sipas shumë raporteve në krye të kompanive të ndryshme kudo në botë, tashmë kanë filluar rreth 40% e tyre që të aplikojnë një art marcial, qoftë ai jiu-jitsu, qoftë kickboxing, ose qoftë një kombinim i të gjithave, e cila në vetvete quhet mixed martial art, pra kombinimi i të gjitha sporteve marciale. Sigurisht ne do diskutojmë edhe për realitetin shqiptar, i cili në fakt çfarë është e vërteta mund të ketë ende disa tabu për sa i përket kësaj discipline. Jemi me zotin Kevin Demneri, i cili është trajner por edhe garues vet, dhe zotin Bedi Dyrmishi, trajner edhe garues, i cili vjen nga Mirëmëngjes, mirë se erdhët dy njerëz. Strike House Albania. Strike House Albania, apo jo? Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Shumë kënaqësi. Të dy çunat me stadi janë garues vet, janë shumë të suksesshëm. Bedi është 30 ndeshje të përballura në ring, të gjitha të fituara deri tani pa asnjë lloj humbje. Komplimente. Ndërkohë që Kevin në përballjen e fundit prap më se i suksesshëm. Still undisputed, pra akoma pa humbje. Kemi dy kampionë të vërtet, pra të cilët përveç se jeni garues, jeni edhe njerëz që këtë informacion dhe këtë eksperiencë transmetoni edhe tek tjerë duke pasur klasa nga më të ndryshme si për moshat e avancuara, si edhe për fëmijët. Okej. Okay. Atëherë tani sim direkt me Bedin. Bedi, si duket realiteti, mentaliteti në Shqipëri për sa i përket përqasje ndaj MMA. Për sporteve në përgjithësi, arteve marciale, jo vetëm MMA, ka ndryshuar pak, domethënë më përpara pak ka qen pak ai mentaliteti i sportit dhunshëm, vritesh deri diku është akoma, po deri në momentin që nuk e domethënë duhet ta praktikosh, futesh, ta kuptosh si funksionon për të ndryshuar pak ideja e kësaj pjesës dhunës. Cilat janë paragjykimet më të shpeshta? Dëmtimet, kryesisht janë këto problemet ose frika mos vritesh, mos bësh, po mund praktikosh dhe arte marciale dhe mos bësh asnjë ndeshje në jetën tënde. Domethënë ndeshja është opsioni i fundit. Nëse do të jesh garues, është një performancë fizike, ka shumë arsye. Po mirë, nëse nuk bën ndeshje, eliminon rrezikun e dëmtimit? Shiko, dhe ndeshje në palestër praktikisht bën sparing apo? Bën sparing. Ndeshja është e kontrolluar, është lehtë, ti mëson të vetëmbrohesh, mund ta përdorësh për pjesën e disa skillsave vetëmbrojtje, mund të përdorësh për anën fizike, pasi harxhon shumë kalori, është shumë sport intensiv. Antistres, pasi shkarkon shumë. Është kryesorja. Kevin, ti besoj se nëse për sa i përket sporteve, kushdo mund të dëmtohet edhe në futboll, domethënë mund të futesh në kamete dhe shkëlqyer futbolli mund të jetë më i rrezikshëm nga eksperjenca ime për sa i përket dëmtimeve të ligamenteve. Futbolli dhe dëmtimet më të shumta i kam pas futboll sa këtu në kickbox. Pikërisht, është më i kontrolluar lëvizjet në po, sepse futboll vjen me shpejtësi të lartë, prapimi ose në kickbox ti je ball për ball dhe je ke kthesa të shpejta, futbolli është tjetër dinamik. Ke fokus aty domethënë çfarë do të vi kështu. Ti Kevin, po. Sa përkushtim kërkon kjo disiplinë, sa duhet trajnohesh, a qëtë për ju që jeni edhe garues? Do t'jesh ditë për ditë në palestër, duke përmisuar teknikën, pas të i ditët kur janë përgatitja për ndeshje, 7-8 javë duhet gati 8-9 stërvitja një javë duhet më bërë së zbërë. Sa? 8-9. 9 seanca në javë, pra i bje disa ditë punësht edhe 2 herë, po. 3 ditë ndoshta. 3 ose 4 herë në javës, 2 herë në ditë. Okej, mrekulli. Bedi, për sa i përket moshës ideale, për shembull, besoj se duhet të ketë shumë prind, biles unë informacionin për Strike House Albania mora duke kërkuar për djalin e një shoku tim, i cili kërkonte një vend ideal për të futur çunin e tij, i cili është vetëm 4-5 vjeç. Cila është mosha ideale për të nisur pikërisht këtë eksperiencë? Sportet ndryshme të kërkojnë moshë të ndryshme. Domethënë artet si kickboxi, MMA duan një moshë të paktën diku te mbi 6 vjeç që fëmia të ketë pak fokus, sepse janë shumë kombinime, shumë lëvizje bashkë dhe do pak fokus. Po janë sportet si taekwondo pastaj që mund të fillojnë fëmijët gjatë 3 vjeç. Pasi lëvizjet janë më të kontrolluara, por mësohen me disiplinën një dhe me pjesën e luftimit fiton qetësinë fëmia. Dalim pak më gjatë kjo pjesa e qetësisë. Ti e nisë duke thënë në fakt që kanë qenë shpesh herë të paragjykuara, të dhunshme, të paktën ky ka qenë perceptimi një pjesës më të madhe.
Pse e fiton qetësinë dhe pse fiton disiplinën përmes këtij kësaj discipline? E para një herë nëse nuk vjen në orar do dënohesh. Okej. Okay. Domethënë gjë këtu nist dhe pa e kuptuar ndikon dhe në përditshmëria disiplina që fiton artet marciale. Dhe pjesa, domethënë frika përgjithsi është më shumë sidomos te fëmijët e prindrit, sepse duke parë nga jashtë që ka kontakt fizik, është ai miraku mos dëmtohet, mos vritet. Vetë kjo të stepa, patjetër, është mëse normale. Pra, fëmijët për disa disiplina është mirë 6 vjeç, ndërkohë para moshës 6 vjeçare thua është mbas etak vodoje që mund ta. Sportet ndryshme kanë po, kanë si thua atë limitin e moshës të ndryshme, domethënë. Kevin, ka goca që vinë Stërvitje, po ka. Ka ke gjitha grupa, si ke fëmijët, si tek grupi fillestarve. Ka dhe nga disa që janë pak të avancuar, do më thënë që ja kanë marrë dorë bjes. Ka goca në palestër, ke mosha, janë dy vajza, 14-15 vjeç, që përgatine për një ndeshje. Edhe vinë bëjnë, për shumë sot e sparing, vinë bëjnë sparing me grupin e avancuar. A mund të kemi... Personalisht tek ndeshja të gocave, për shumë të kisha gocë vetë se si mduke duke. Shiko, janë mbrojtëse të gjitha, domnën kaska, kokore, mbrojtëse dhëmbësh, dorezat, mbrojtëse këmbësh, dhe gjësht e kontroluar. Okej. Edhe kundështari është nivel i njëjtë, domethënë, nuk është të bje njëra që është 30-0 nga Rusia, nga Kina. E qartë. Është kjo një sport për të gjithë? Pra, a mundet që të gjithë ta praktikojnë, apo duhet kesh disa cilësi, kritere specifike? Të gjithë. Domethënë, ka edhe njerëz që kanë nisur dhe mbi 50 vjeç plus, domethënë. Okej. Eksperiencën e parë. Gjithmonë është asociuar ky artet marciale, janë krijohet një përshtypje në kokë që duhet të jesh fizikisht i jashtëzakonshëm, duhet të disponosh ti pare fizike shumë të mira, fleksibilitet e tjera me radhë që ti hysh këtij sporti. A mund ta nisësh sikur se edhe the në moshën 50 vjeçare dhe të përmirësohesh eventualisht. Basta për kompeticion nuk jo, për normal nuk je, por që po, patjetër, domethënë, për formën fizike, për të mësuar disa skillsa vetëmbrojtëse patjetër. Mirë, të rrit fleksibilitetin e rrit. Cili është, do thoni ju, për masën sporti më efikas për vetëmbrojtje? Domethënë, e zëm se është një gocë ose është një edhe një zotëri mund të jetë, edhe një burr mund të jetë që nuk e ndjen veten e tij shumë të fuqishëm fizikisht dhe thotë që unë dua të bëj një disiplinë që të ndihem më i sigurt në veten time, të jem më i gatshëm për të papritur në përfitim. Mendoj se çdo sport po ta stërvisësh paktën për 3 muaj, kundrejt një personi që nuk ka stërvitur kurrë, besoj çdo sport është efikas, po. Po, dakord, po jiu-jitsu për shkakun nuk është e njëjta gjë me. Po normal, pastaj nëse hym jiu-jitsu kundër një sporti tjetër, normalisht njëri ose një mundës ndoshta ka një avantazh që ka avantazh më të madh, po me kundrejt një personi që nuk ka përgatitje fizike ose nuk ka bërë ndonjëherë sport, impakti është gjithmonë më i rëndësishëm. Është rëndësishme ku gjen veten si fillim. Ku ndihesh më mirë? Po, patjetër. Po. Cili është arti marciale më i përhapur në Shqipëri, më i njohur, çfarë i duket e çuditshme shqiptarëve që thonë ka edhe kështu, okay? Kickboxi, MMA, gjithashtu taekwondo, pasi është shumë, sidomos te fëmijët e vegjël është shumë masive, sepse normalisht ka gradat, ka këto ripat që edhe i shtyn dhe i motivon ajo avancimi. Pra ti themi karate, po themi. Jam karate, që mund të thotë. Ja përmbledhim ti përfshin gjitha. Mrekulli, po. Doja në fakt ndalesha tek një tjetër pjesë që është pikërisht trajnimi, infrastruktura, a e kemi ne në Shqipëri gjithë infrastrukturën e nevojshme ndoshta edhe për të konkuruar më tej në vende të tjera. Mund të përgatitemi siç duhet këtu në vendin ton? Ju personalisht për shembull, mendoni se mund të dilni si edhe mund të trajnoni sportistë që mund të shkëlqejnë arenën kombëtare cilat janë? Patjetër, është pjesa që janë gjitha mundësit, pasi e para njëherë nuk është se ka diçka specifike apo pajisje specifike, janë duart dhe zemra jote që hyn në luftë. Okej, pra nuk ka. Një palestër do një hapësirë për të stërvitur dhe shumë edhe shumë disiplinë kanë përshtypjen dhe vullnet. Është kryesore. Domethënë është punë trajnerët. Edhe po sigurisht. 10% e punës është talentin këto sporte, është e gjitha punë dhe dedikim. Kevin na përmendi trajnerët në fakt. Kemi mjaftueshëm ne trajner në Shqipëri në këto disiplina? Në Shqipëri jo, domethënë. Apo jemi akoma në hapat e parë për pakët trajnerët. Ja ku kemi dy trajner, të cilët janë të rinj në fakt në moshë. Po. Dhe që me sa po shoh po bëni punë të shkëlqyer tek palestra juaj, po nxirrni do dalim besoj pastaj breza deri. Personalisht, pse mendoni se po ja u bë të dyve këtë pyetje? Pse mendoni se është kthyer kaq fenomen në perëndim
trajnimi për arte marciale, sidomos për sipërmarrësit e rëndësishëm. Do të thënë 40% rritje këtë vit që lam pas në 2023-shin dhe vjon të ketë një tendencë për të rritur, të gjithë këta që janë me shumë para, nuk e di pse kanë qejf të bëjnë ose boxing ose jiu-jitsu ose kickboxing ose kombinimin e të gjithave. Ç'ne? Pse mendoni bëdi? Ngarkesa është kryesorja domethënë. Këto sporte shkarkojnë shumë pjesën e ngarkesës psikologjike, lodhjes mendore kryesisht. Ulin stresin pra. Ulin stresin, stresin shumë, karikojnë shumë me energji, domethënë nëse ti praktikon këto sporte e përballon ditën shumë më lehtë, shumë më energjik. E qartë. Kështu që një nga arsyet është dhe kjo, përveç pjesës së egër pak le të themi që është bërë në mënyrë jetesës, po. Kevin për shembull se stresin mund të ajë dhe futbolli, Kevin, për shembull mund të bënin dhe vrap, mund të bënin dhe yoga. Deri tani kanë filluar të zgjedhin për shembull tip si ke ndryshuar nga të bërit futboll në të kaluarit në disiplinë artesh marciale. Deri diku sepse janë sporte, këto janë sporte individuale, domethënë, jo vetëm ti aty dhe ka një gjë kur bën vrap për shembull ti me mendje mund të jesh ke puna. Në këto sporte do të jesh super, do të jesh 100% i fokusuar aty. Okej, kuptoj. Pra kërkon angazhimin mental dhe në momentin që je angazhuar 100% në një vend harron çdo gjë tjetër. Ditët që si je i fokusuar nuk je në palestër, domethënë nuk ke as performancë. E di personalisht që e kam provuar, e di çdo thotë shumë mirë që se sa e vështirë është që të mash vetëm duart lart një moment kur bën sparring pas 2-3 minutash fillon ke mendjen vetëm si të qëndrojnë duart lart që mos të godas kundërshtari. Personalisht, tashmë unë e di që ti bëdi e detyruar për shkak të angazhimit që ke tashmë si trajner që të mos përballesh më në ring. Është pak e vështirë ti bësh. Është pak e vështirë. Ke dëshirë që Po, patjetër, është diçka që kur nis nuk do të ndalë. Është frikshme për një sportist që jo, prandaj them, domethënë, prandaj është ky problemi që nga jashtë duket pak e dhunshme. Ti përgatitesh, stërvitesh për atë gjë, është sporti jot, është si thua futboll, domethënë ti kesh atë emocionin, çdo sport ka emocionin, po? Atë gjë ke zgjedhur, duhet të jesh dhe pak i përgatitur mendërisht që është sport, se këtu e shikojmë pak dhe pjesën e po si ti lufton me dikë dhe pastaj e ke prap shok. Po absolutisht, është bit brenda ringut që dorë. Kevin vazhdon ende të të. Ja un para dy javësh ndesh. Dhe është shpallur edhe kampion. Na trego pak për titullin. Atëherë titullin e fitova me 1 tetor 2023-shit, në Tiranë u zhvillua sheshi Italia kampionati. Dhe e mbrojtë tani me 26 maj, prapë në Tiranë. Dhe ndeshën e dytë fitova me knockout në raundin e 5. Që 5 raundet plotë, në basë javës janë në regullë. Cilat janë pritshmërit e tua? Pritshmërit e mija, të jemi i mirë, do të thëmë tu në Shqipëri, më pas, si që thamë dhe ju që kemi motivim të shkojmë dhe jashtë për të ndeshë, për përvuar vetën jashtë. Sa mund të jemi në raport me nivellet me sportistët të tjerë të vendeve të ndryshme, a mund t'i konkurojmë? Në çfarë nivele është? Po, besoj se i kemi mundësi, domethënë, gjithmonë me kalimin e kohës, sa më shumë të vjet, se me kickbox nuk kam shumë që merrem. Por besoj duke me eksperiencën e dur, me stërvitjen me vitet që kalojnë, besoj mund t'i konkurojmë. Është natyra jonë në këto sporte individuale. Natyra shqiptare tua? Për të gjithë Ballkanin, është shumë i përshtatshëm për këto. Kulturalisht mbas, ë? Ne dhe Dagestanës. Tek sportet individuale dhe sportet e rënda fizike kemi patur ato. Po peshngritje mundje e tjera me radhë, po kemi bërë mirë. Nuk dim të bashkëpunojmë ne me sa apo kuptoj. Vullneti është, po. Për sa i përket të themi aspektit emocional, a mendon se i bën njerëzit më agresiv apo më paqësor aplikimi i këtyre? E kundërta, domethënë i bën shumë më paqësor dhe shumë më të qetë për të menaxhuar me shumë qetësi çdo lloj situate në rrugë. Në eksperiencë sa rall mund të ketë kurrizuar gjithmonë, si mund që një foja duke qenë gazetar, sa e keni dëgjuar për shembull në lajmet që dikush që është zënë apo sa probleme që mund të kenë ndodhur, një nga ato ka qenë fighter apo sportist. Nuk kanë. Shumë rall, unë që njoh dhe mirë komunitetin është shumë rall. Jo se është ka dhe nga ata që patjetër, por përgjithsisht duket komplet si ai fenomeni kur shoh një fighter, një njerëz që ka vërtet aftësi dy luftimi. Sa më shumë lufton në ring apo në palestër, aq më pak do ndodhi në rrugë, është e sigurt. Po, mendoj është si rasti atij qenit të vogël me qenin e madh, që qeni i madh i vogël i lef vazhdimisht qenit të madh, qeni i madh nuk denjon të merret se di se si do të shkojë përfundimi i historisë pra. Patjetër, po. Është vetbesimi i rritur tek një sportist që vetbesimi, shqetësia nga eksperjenca që ke në pjesën e luftimit, domethënë ti mund të menaxhosh dikë që është fighter profesionist, në rrugë ke shumë të thjeshtë domethënë, kalosh fare dhe në momentin aty tension
tensionit që mund të shkaktohet në rrugë ti e ke situatë shumë të njohur dhe nuk provokon. Në niveli i stresit për dikë që merret me këtë sport dhe dikë që nuk merret është komplet tjetër. Objektivi për të tregu veten nuk është në rrugë, domethënë ka mendjen të tregoj veten në palestër ose tek te gara. Dhe për të të gjithë nisen me idenë që do garojnë dhe do bëhen sportistë të kësaj disipline, por që mirë është që gjithë ato inatet e ditës, pse jo, ti lëm aty në palestër gjatë trajnimit. Ne kemi një stereotip që është shumë i... Kemi disa stereotipe në si shoqëri, kemi pas një stereotip legendar fare, a e shpon plumi për shumë kur dikush është shumë i mirë, do me thënë, nuk e di si mund të qoj mua bedin aty, dhe tjetër është që njeriu i zgjuar e shmang sherrin. A mendoni se si do qoftë situata, njeriu duhet të jetë i përgatitur për të papërgatitur. Do të thënë nuk e dim se çfarë mund të na rezervojë jeta. A besoni se çdo kush duhet të ketë aftësitë bazike, gocë apo çun, që në cilën do qoftë situatë ti jeti gatshëm që të reagoj, se shpeshherë mund të jetë situata jeta vdekje. Po, patjetër, domethënë shumë e rëndësishme, sidomos sot edhe te vajzat, domethënë është akoma më e rëndësishme për të patur disa skillsa plus vetëmbrojtje. A e marrin këta aftësi pikërisht vajzat që vinë se... Po. Do më thënë, e nisim përgjithsi, e nisim pak si loj, ose unë këtë se bejdot, ose do luftoj, po... A që është, sa fillon një pak, fillon e kupton pak si sport... Sa ko duhet një sportist i vogël, dhe kjo është dhe pyet e fundin fakt prej me, se koha është fakt është e kufizuar, sa ko i duhet një fëmije, për shumë që ti ndjek, ta themi ty Kevin, se sa ko duhet që të marri bazat për... Vartë nga mosha gjithmonë, po bazat me 3 muaj besoj i merë, pastaj me një vit me ndoj se është në linjë. Unë po bëra gocë, djetë se do t'a qoj, nuk diskutojë. Mika të rëndësishme është se cili, pse jotë, mos marri prej kësaj studio e mesajën që duhet të mësojmë së paku të vetë mbrohemi. Absolutisht. Dhe duhet ndjekim kultura sportive. Ne ju falenderojmë shumë që ishit këtu, jurojmë shumë suksese, se dyjeni sportist dhe me fitore. Dhe kur të rikthesh sërish me fitore, se 30 janë bërë, shu që të 31-ën. Faleminderit Çuna dhe shumë komplimente për punën tuaj, faleminderit juve që na ndoqët, do të takohemi sërish nesër, ora 7:00 mëngjesit, deri atëherë kalofshi bukur. Mirupafshim.